أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، الله سبحانه وتعالى primir sistina apo sistina ka bo që disa prej njerëzve me zëll me qenë shoshuës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si shoshuës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allah i ka zëll njerëz më të mirë. Sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mesudi radiallahu anhu të regon ana në lajmëlon neve që që transmeton Imam Ahmedin musnedin e ti, se Ibn Mesudi radiallahu anhu ka thonë: Inna Allahe nadhara fi qulubi l'ibad. Në vërtet Allah ka shikuar në zemrat e gjithë robërve, gjithë njerëzve, gjithë robërve të tij, prej fillimit deri te njeriu i parë deri te njeriu i fundit. Fa wajada qalbu Muhammadin khayra qulubi l'ibad. Edhe ka gjetë zemrën e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, që është zemra më mirë piket njerëzve, piket robërve të tij. Fastafahu li nafsihi. Prandaj Allah e përzgjodhi Muhammedin sallallahu alajhi wasallam për veten e tij. Po me bo të dërguar të fundit të Allah subhanahu wa ta'ala. Fe këta a thehu bi risaletihi, edhe dërgaj me shpallën e tina. Pasa qka pëtë Ibn Mesudi? Thumma nadhara fi kulubi l'ibadi bade kalbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pasa e Allah pasi që ka shifu zemrën e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe ka përzir Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si dërguar i fundit e tina, prapë ka shifu zemrët e robërët ti. Edhe ka gjithë që zemrët më të mira janë zemrat e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Zemrat më të mira mas Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, mas pejgamberëve të tjerë, janë zemrat e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Fejalehum wuzara nabihi. Për këtë arsye thotë Allah i bani ata ministra, zëvendësat e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Yuqatiluna ala dinihi, cilët luftojnë për fen Allah subhanahu wa taala. Fëma rëahu l-muslimun e hasënën, fë hua indë Allahi hasënën. Fë ndaj atë, Ibn Mesudi thot, atë që muslimat të shohen të mirë, dhe muslimat qëllime e ka për shok të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Atë vepër që ata e shohin të mirë, ajo është edhe të Allahu e mirë, edhe konsiderot e mirë. Fëma rëahu sejjien, fë hua indë Allahi sejjien. Kësë atë vepër që e shohin të keqe, ajo vepër edhe të Allahu subhanahu wa taala është të keqe. Po Ibn Mesudi radiallahu anhu në këtë fjallë tina, po nga të regon se shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë përzjedhur direkt për Allah subhanahu wa taala me qenë si përzjedhur dhe shoqërues Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Kjo krejt ka qenë për mirësisë edhe urësisë madhe që vetëm Allah subhanahu wa taala e din se i ka zgjedhur këta njerëz si shoqërues Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala thot: wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Zotë edhe zkrijon qka dan, mirë po edhe zgjedh qka dan. Ma kane le humul khjera. Njerës nuk kanë kufar ndikimi, s'kanë kufar zgjedh, nuk ju takon zgjedh e atyre. Letëm Allah subhanahu wa ta'ala është aji cili zgjedh qka dan e. E zgjedh cili vend me kanë maj mire, e zgjedh cili person me kanë maj mire, që e meriton me kanë i dërguar i fundit, e zgjedh cili persona kanë me qenë më të mirë, janë më të mirë, pra kanë me qenë shoqërues Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, kështu më radh. Cili mua i ka me qenë më i vlefshëm, cili atit ka me qenë më mira, pa Allah subhanahu wa taala është ai cili i zgjedh këto gjëra. Pastaj shoqët e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam kanë lënë fjalë, kanë lënë mendime, kanë lënë këshilla, kanë lënë porosi, cilat janë shkollë shumë e madhe. Janë shkollë shumë e mirë. Në të cilë shkollë janë eduku gjeneratët që kanë ardhë pas tyre. Janë eduku të abim, gjeneratët më sahabëve. I kanë ndëgju të thanjët sahabëve, shokëve pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i kanë studiu edhe i kanë fut njëtën e tyre, i kanë praktiku njëtën e tyre. Gjithashtu me këto fjallë janë eduku dhe gjeneratët djetarët edhe njerëzit e mirë që kanë ardhë pas të abimve. I kanë marë si derse, si mësime, si uzime për jetën e tyre, si me vepru, edhe si mu gjindë, si mi të i kalu sprovat, edhe si mi falendru Allah, si mi falendru Allah, si mi falendru Allah, si mi falendru Allah, për të mirat
Inshallah ja ka tyre. Janë fjalët e sahabëve, mendimet e tyre, dietat, edhe njerëz të mirë. Gjithmonë i kanë marrë si këshilla, si porosia dhe si mësime, mbi cilat e kanë bazuar jetën e tyre. Nuk është udi pse Allah subhanahu teala ja ka dhënë këtë gradë, këtë shkallë kaq të madh sahabëve, shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ata kanë qenë personat me cilë njerëz, me cilët Allah subhanahu teala ka qenë i kënaqur. Allah subhanahu teala, krijuesi i qiellit dhe tokës, na ka treguar në Kur'an që është i kënaqur me këta njerëz. Këta njerëz e kanë arritur kënaqësinë e Allah subhanahu teala. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayyunaka tahta shajara. Allah ka qenë i kënaqur me besimtarët, me shokët e pejgamberit sallallahu. Kështu i drejtohet Allah subhanahu teala Muhammed sallallahu. Allah ka qenë me ata besimtar, ka qenë i kënaqur me ata besimtar, cilët ta ka dhënë ty besën ose besatimin në tan. Por kjo ka qenë ngjarja para se më shku marrëshja e Hudejbijës. Allah subhanahu teala ka qenë i kënaqur kur besimtarët, shokët e pejgamberit sallallahu, ja kanë dhënë besën që kanë me luftu dhere të njeri ju i fundit për me mbrojt Muhammedin s.a.s. dhe fejnë islam e fejnë Allah s.a.w. Për i këtyre sahabeve ka posë muajgjira, ata që kanë bëha i gjërat për i të Allah s.a.w. kanë lanë Mekën, i kanë anë pasur një shëpit e tyre dhe kanë bëha i gjërat Medine. Për i këtyre ka posë ansar, dihmetar, ata që kanë dihmu Muhammedin s.a.w. fejnë Allah s.a.w. Që kanë dihmu në kohën ku gjitha parefiset. Gjith njerës kanë hejsh dorë për pegamer e s.a.w. Por është një pakisë të dogët për muajgjerve, kur gjithë njerës e kanë këty shpinën, Muhammed s.a.w. kanë qenë në sartë, ata të cilët e kanë dihmu Muhammed s.a.w. Ata të cilët e kanë dihmu fejnë Allah s.a.w. Qfar vlerë e madhe, qfar dhanje e madhe, qfar kontributi i madhe. Në kohën kur gjithë njerëzimi ka qenë kundërshtarë, edhe armiku Muhammed s.a.w. këta kanë dalë në gatë shumë, me mbrojt Muhammedin s.a.s. dhe fejnë islam, fejnë Allah s.a.s. E kanë mbrojt me fjallë të tyre, e kanë mbrojt me vejpër të tyre. E kanë mbrojt, e kanë dihmu Muhammedin s.a.s. me shpatat edhe shpirtat të tyre. Radi Allah anhum. Në dersën e kalum, kemi marë një prej muhajgjërve, edhe kemi meditu e kemi studiu sanjet e tina, ka qenë Abdullah ibn Mesudi radi Allah. Sante inshallah do të marë, do të marëm sanjet mendimit e njarët pej ansarëve. Qfar kësila dhe qfar përësina kalon, i kalon, ja kalon e shogëve tina, në zansave tina, ja dhe metet neve së umet islam dhe rinditin në kjavit. E kjo është e Butardaja radiallat. E Butardaja, Muhammed e Sasam, qëka rafon për ta? Në hadithi cili është mursel, mirë po, me rrug tjera bëhet hadith Hasan, pra në hadithi mirë që pranohet, ka thonë hakimu hadhe il umme e Butardha. I urti, i menqër i këtë umet i kush është e Butardaja radiallahu anhu. Përveç që ka qenë personi cilin pejgamberi s.a.s.a. ka cilësu si i urti, domthonë i urti këtë umeti, e Butardaja ka qenë robi mirë, robi për ullu ndaj Allah subhanahu teala, edhe ka qenë zotri pi zotrive të atyre që kanë lexuar Kur'anin, për atyre cilët e kanë mësuar Kur'anin përmes në kohën e Muhammedit s.a.s.a. kanë qenë pak. E prej tyre ka qenë Abu Dardaja radiallahu anhu. Abu Dardaja ka hyrë në islam, ka hyrë në islam dhe u bë musliman në ditën e Bedrit. Pastaj ka marrë pjesë në luftën e Uhudit, në gjitha luftat tjera, në gjitha betejat tjera që ka bërë Muhammed s.a.s. kundër armiqve të fesë. Edhe në ditën e Uhudit, në betejën e Uhudit, kur e ka pa Muhammed s.a.s. se si Abu Dardaja po lufton armiqt e fesë, armiqt e islamit, mushrikët e dhejtartë, edhe si po e mbron Muhammed s.a.s. në të umetet kër gjithë tjertë kanë ikë për fushbe tejes, kanë qenë të një pjesë e vogël, ata cilët janë blevë në rast Muhammed s.a.s. edhe kanë mbrojt. E për gjyri ka qenë në Butardaja. Ata Muhammed s.a.s. ka thonë një me lëfaris o uajmir, sa kalor si mirë, sa luftetari mirë është uajmir, o më dhënë uajmir është emri e Butardas. Për Muhammed s.a.s. e ka levdru luftën edhe sakrificën e ti që e ka bo për fejnë islamit, për fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra Butardaja ka qenë shkollë në cilën ka posë urtësit madhe. Person i vetëm i ku ka qenë si shkollë, ka qenë si medrese.
janë mbushur plot me urtësi dhe me dije. Hamdullah. Për këtë arsye Umar ibn al-Khattabi gjatë kohës të khilafetit të tina Abu Darda ka bërë gjykatës Damaskut. Abu Darda radhiyallahu anhu ka tek duke qenë në Damask. Për fjalët të Abu Darda radhiyallahu anhu Abu Darda ka lënë fjalë shumë, ka lënë mendime të shumta, ka lënë porosi këshilla shumë të për umetin islam. Abu Darda vazhdimisht i ka këshillu shokët e tina, nxënësat e tina. Vazhdimisht ju ka lënë fjalë, mendime që ata të ndikojnë për këtyre fjalë. Mirë, përveç fjalës, fjalëve Abu Darda edhe me veprat e tina i ka këshillu njerëz. Po me veprat e tina ka qenë shembull që të tjerë më këshillu dhe më marrë pësim se si me jetu muslimani jetën e tina në arritë në sinë Allahut subhanahu wa taala. Po ai ka qenë këshillues me veprat, me fjalët edhe me veprat e tina. Pastaj ne si musliman e kemë obligim. Po obligim për neve si besimtar është që më shihu. Çka kanë thonë sahabët shokët e pejgamberit sa? Çfarë mendime, çfarë këshilla na kanë lënë ata neve? Më shihu këto këshilla, më lexu, më mësu për mësh, më studiu, më meditu rreth tyre, edhe më fut në praktikën, më praktikon në jetën tonë. Kjo është obligim për çdo musliman. Për arsye se çdo përmirësim që kjo umet don me arrit në të ardhmen e tina nuk ka mundësi me arrit ndryshe përveç për mes rrugës të shokëve të pejgamberit sa. Ashtu që kanë kuptuar dhe islamin ashtu duhet me kuptuar dhe na. Nëse ne dojmë me arrit suksese me qenë edhe një rrugësat e soj bote ashtu që kanë qenë musliman të parë atë rruga vetë më është që islami Kur'ani dhe sunetit kuptohen si pas kuptimit sahabët, shokëve të pejgamberit sa. Ashtu që është ka thonë Imam Aliku, alayhi salam. La yuslihu akhira hadhihi al-umma illa bima saluha awwaluha. Illa bima saluhat awwaluha. Nuk e përmirëson fundin e këtij umeti, përveç ajo që ka përmirësuar fillimin e tij. Do na jofë. Që ka përmirësuar shokët e pejgamberit sa, ashtu që ka kuptuar ata, ajo fe, ai kuptimi fes, komo na përmirësua neve, nëse dojmë të qenë ashtu që është në Allah subhanahu wa ta'ala, ashtu që shka kërkon për neve Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, anë sunetën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Duke i studiu, duke i a thonë njën i tjetërit, fjallët e sahabëve, ne si musliman, kjo ndikon të ne që me pas ambicjet lartë, ambicjet fort në kërkimin e hakot, kërkimin e të vërtetës. A e në pas ambicjet lartë në veprimin e punëve të mira, në praktikimin e islamit, mos me qenë neglizhent. Duke i studiu, duke meditur rrethonjë dhe mendimeve të sahabeve, ato këshilla porosisht na i ka lënë neve, ne vazhdimisht jemi në shkollë, jemi në medrese. Edhe vazhdimisht marrëm se marrëm edukat, se si ne me zbatu e me praktiku islamin gjatë jetës tonë, si me jetësu islamin, ashtu që është kërkon Allah subhanahu wa ta'ala prej njëve. Pandaj ai i cili, ja ka këtë shpinë në kësaj shkolle, fjallëve dhe mendimeve të sahabeve, ai faktikisht jeton në ignorancë, edhe kur nuk ka me arrit, me gjetë rrugën e drejtë, edhe rrugën e cila dërgon direkt të njërësia Allah subhanahu wa ta'ala. Pra Abu Dardaja, ashtu që ka përshku pejgamberit sa son, ka qenë person i cili ka pas urtësi shumë të madhe, urtësi pashoqe, në mend që nuk mund të më krasu me asnjë njëri tjetër, me asnjë person tjetër, dhe gjithë historisë njërzimit. Për këtë arsye, Umar radhiyallahu anhu, që ju ka thonë sahabeve shokëve tjerë, hadithuna anil aqilaini, tregon anë neve, për cilën anë neve, që kanë ka thonë dy njerës të menqën. Atëre kanë pyetë kush janë këta dy njerëz, ka thonë Muadh, Muadhi, po Abu Darda, Abu Darda. Po Muadhi çka ka hadithe të tjera, ka qenë ai njeri më i dishëm rreth halalit edhe haramit. Po shohët pejgamberi sa son ka qenë njeri më i dishëm rreth meselave çështjeve të fikut,
halalët e haramit. Kurse Abu Dardaja, si që e cekëm hadithën në marëshëm, ka qenë njëri u mëj urtë, i sahabëve shokët pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Pra, të shqishon se shka, qëfar këshila, që marën disa prej këshilave të Abu Dardas, që jo ka vanë, jo ka lanë shokët tina, nëzotëve tina dhe neve, si u mënë përgjithsi, me qka i ka këshiluaj umetin islam. Njërë që edhe ne të këshilohemi, e atë marëm, si ma shumë që shkanë marë, nëzansët e tina edhe shokët e kjerë, përgame e sasam, edhe umeti, tabijent, edhe djetarët, njërës e mirë, pas tina, deri në ditës e sasma. Për i përësive dhe qilave të budardas, ka qenë, sa ju ka thonë një ditë, një ditë, nëzansët e tina, o të gullë ilmë, kërkanë e dijen, Përëni për atyre që e kërkojnë dijen. Për e në ajgjistum, e nësë nuk mundi me ka për atyre që kërkojnë dija, fe e hibbu ehlehu, atër dëni, ata që e bartin këtë dija, dëni dijetarët. Fe e lem të hibbuhum, fe le të bëgjibuhum. E nëse ju nuk i dëni dijetarët, atër bilemus i urejnë ata. Aleykum sallam. Kjo këshil, kjo porosi e Abu Dardas është për gjithë umetin, deri në ditën e kiametit. Për arsye se gjëja më me vlerë, më e ndershme në islam cilë është dija. Nuk ka gjë më e vlerëshme te Allahu subhanahu wa taala se sa dija për fenë e Allahu subhanahu wa taala. Me pas dituri, me pas njohuri për Kur'anin dhe Sunetin. Kjo është gjëja më e vlerëshme dhe më e mirë te Allahu subhanahu wa taala. E cila është kjo dhije, pra dhije për librin Allah s.w.t. për sunetin e pejgamberit s.a.s.m. edhe për rrugën e sahabeve. Kjo është dhije më leshme dhe më mirë të Allah s.w.t. Pse kështu? Pse me qëfar përfund, ku e morëm në argumentin që gjeja më leshme të Allah s.w.t. është dhije, për arsye se Allah nuk e ka urnu Muhammedin s.a.s.m. Për gjitha të të mirat që Allah s.w.t. ka urnu Muhammedin s.a.s.m. Ka që njëri që ka post Më shumë të mira, për Allah subhanahu wa taala, Allah e ka urnu që mi ashtu për këtyne të mira veç për njësa. Ajo është për dhije. Wa kur rabbi, zidni ilma. E thuaj, zote im, shto ma dhije. Ma kjo të regonë se gjëja më vleshme të Allah subhanahu wa taala, më ngritur, më lartë Allah subhanahu wa taala është dhija për fenë Allah subhanahu wa taala. Me pos një ori, me pos dituri për fenë e Allah subhanahu wa taala. Gjithashtu, dietarët, Ata që kanë dhije, që po se dojnë dhije, janë më ngritur, njerëzit muslimanë më ngritur të Allah subhanahu wa taala. Ajë sot ke dhije, ajë që kemi qenë ngritur të Allah subhanahu wa taala. Nëse pa jesë është ma shumë me dhije, kemi ngritur ma shumë të Allah subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala që ka thotë, jërë fa ilahu lëdhine amenu, wa lëdhine utu l'ilme dhe rajat. Allah kom ngritë besimtarët, përgjithsi, si besimtarë, Allah kom ngritë, kom i lartësu për mbi gjithë krijesa tjera, për mbi gjithë njerëz tjerë. E pa ata që kanë dhije, kom i ngritë në shkollë, në grada dhe më flata. Se sa besimtarët tjerë. Pra Abu Dardaja për në këshëllon neve. Po thotë, kërkon një dhije. Fejna gjithëstu, më nëse nuk mundi me kërku dhije, për ashtu se nuk janë gjithë njërës njësoj, Allah nuk ja ka dhonë këtë mirë gjithë muslimanëve, disa prej tyre. Ja ka dhonë këtë mirë me kampi kërkuzve dhijes. A ka dhonë nëse nuk mundi me kërku dhije, atër qka me vepru, fa ahibbu ahlahu doni ata cilet e kanë këtë dije ata cilet e posedojnë këtë dije mi dosh dietarët kështu po na këshillon Abu Dardaja por arsye se dashuria ndaj dietarëve çka sjell çfarë rezultati ka po dashuria ndaj dietarëve bën që ai i cili i don dietarët vazhdimisht me shenjë lidhje me ta Vazhdimisht mi pyet ata. Më uzu me thanjet dhe veprat e tyre. Kurse thanjet dhe veprat e dietarëve janë të bazuar në dijen, në Kur'an dhe në Sunet. Por nëse ti uzosh në thanjet dhe veprat e dietarëve, ja uzu në Kur'an dhe në Sunet. Nëse ti e bazon fen tonë, në thanjet dhe veprat e dietarëve, atëre ke bazu fen tonë, Kur'an dhe në Sunet. Pataj, Apo dhe doja për në këtë neve, nëse nuk keni prej atyre, që keni mësi me kërku dhije, atër doni pasus ata pëseduse dhijes. Doni ata cilët kanë dhije, ata cilët kërkojnë dhije.
Mirë, ndodh dikush nuk mundet me me dashur dietar në kët shkallë kaq lart. Ome kanë dashuria tina më e madhe, mos Allah subhanahu wa taala, mos Muhammed sallallahu alaihi wasallam kanë atyre që e trashëgojnë. Ata cilët janë trashëguar Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ata janë dietar. Dikush mund të arrijë këtë gradë, këtë shkallë. Nuk mundet me dashur dietar me zemrën tina. Mirë, çka thotë Ebu Derdaja, nëse nuk mundet me dashur, bile mos e urrejnë ata. Nëse nuk mundem i dash djetarët, fele të bëgjiduhum, mos i urejnë jata. Për arsio se ti nëse urejnë djetarët, i ke urejt njerës më dashur të Allah subhanu ta'ala. Njerës janë më zjedhun të Allah subhanu ta'ala. Për njerës më dashur të Allah kush janë? Janë ata që kanë frikë më shumë të Allah subhanu ta'ala. Për janë ata që kanë më shumë të dhije. Innama jakhsha Allah min ibadihi el ulema. Për dërtet e vriksonë Allah, ashtu që shdojt, me frikën më të madhe kush, djetarët. Hasan al-Basri, rahim Allah, ka thonë, inë me l'ilmo, khashje. Dija qka është, është me pas frikë, Allah së madhe. Anëso ma shumë që ti pa isë, me dija që ma shumë këmë pas frikë, Allah së madhe. Pra ndër të nëse jurën djetarët, i ka urejt njerës që mësë shumë të kanë frikë, Allah së madhe. I ka urejt njerës cilët janë të rëshëgus drejt për dajt direkt pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ma inë në ulema, varë të të në mbija, që shka thonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Më të vërtet, djetarët janë të rëshëgus pejgamberve. Ma inë në mbija, ma varë të dinën, dinarën, valja dirhamë. Kurse pejgamber pas nuk kanë të rëshëgus, skalonë si të rëshëgjimi ty në asë dinarë, asë dirhamë, skalonë pasoni. Ma inë ma varë të lënë, kurse se kalonë të rëshëgjimi, dijen. Në pejgamber, këtara kalonë edhe si të rëshëgjimi, dijen. Dijen për Allah subhanahu wa taala, për librin e tij, për sunetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thaman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Ai thëlë merr këtë dije, ona kërkon këtë dije, që na kalon tash që pejgamber thot ai ka marrë një hise shumë të madhe, po ka marrë një dije shumë të madhe, po një hise shumë të madhe kënaqësisë Allah subhanahu wa taala. Pastaj Allah subhanahu wa taala neve si besimtar në kohë mu që me dash njën i tjetërin. U l'mu'minune u l'mu'minat, babë hum, e u li'a u gazë. Besimtarët edhe besimtarët janë mish njën i tjetërin. A nësë si besimtarët kemë obligim me dash njën i tjetërin. A që dhe me thonë mish njën i tjetërit? Me dash njën i tjetërin, me ndihmu njën i tjetërin. Mos me lanë balt, kur vlojit ka nevoj për ti. Kjo është me konë me kitina. E ata më parësorët që e meritojnë më dasht, pra janë djetarët. Për këtë besimtarëve, ata që e meritojnë më shumë të dashurin tonë janë djetarët. E ata cilët në aksjarojnë neve, fejnë Allah subhanahu wa taala. Edhe në ndryshojnë rrugën tonë, edhe rrugën e adhurimit tonë, qysh në arritë sa më mirë dhe sa më letë, knaqësinë Allah subhanahu wa taala. Për këtë arsye, e bo të bëjë, këpër mos i urejnë i djetarët. Për arsye se të nisë i urejnë djetarët, atërë ke bo një gjënah, ke bo një krim. Ke bo krim vetës tonë, gjënah, ke me katu. Unë me urejnë djetarët, është gjënah, për i gjënah atë maja në islam. Qysh urejnë djetarët, mi sho, mi ofendu, mi akuzu. Edhe nëse e kam bo në i gabim, për arsye se djetarët nuk e në bagabushëm. Nuk janë të përsosën. E po edhe nëse kanë bënë ai gabim, mos më u përhapën të gabim. Nëse u përhap, edhe vazhdimisht të ofendon nderin e tyre, edhe vlerën e tyre, atë njerëz çka ndodh largon prej dietarëve. A ka gjuna më shumë se sa, më të madh se sa temi largon njerëz prej dietarëve. Se sa njerëz më marr fen për të dërguar jo prej dietarëve, që janë dietarë për fillim. Nëse musliman nuk e marrë fenë aty në prej djetarëve, të maj, djetarëve të mirëfëllët, djetarët që e meritojnë, mirë thonë djetarë atër për kujë ka në ba. Pra nëse të i urejnë djetarët, ose fletë për ta, ose fletë kundër tyre, i akuzan i shanë, atër i ke largu njerës për djetarët. Pra unë nuk ka gjëna matë ma, se sa, kjo gjëna. Pra unë i ke largu njerës që mos me kuptu fenë Allah, së ma në talë ashtu që shdojnë. Pra po dërdojnë e vazhdimisht, po na këshillon,
apo po na thot se mos me urrej dietar. Nëse nuk mundesh me dasht, bile mos urrej. Mos fal punën tënde. Pastë, e kjo domon ti kur nuk i urrej dietar, atë në zemrën tonë vendoset respekti dhe madhrimi dietar. Në zemrën tonë vendoset respekti dhe dashuria ndaj kujt? Ta njerëz e cilët gjoksat e tyre janë mbushur me librin Allah subhanahu wa taala dhe me sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë lloj tjera të bodërdas, është që një ditë e bodërdaja duke i këshilluar, duke i mësuar xhansa dhe fina, ju ka thonë inni la amurukum bil khair. Unë vazhdimisht juve po ju urdhëroj me khair, me të mira, me vepra të mira. Wa ma kana wa ma kullu ma amartukum bihi fa'altuhu. I vërtet nuk është që çdo për çdo gjë që ju urdhëroj në juve për çdo të mirë, unë nuk është edhe unë veproj të mirë. Kështu po e thotë Abu Dardaja, kështu nxënësave tina. Walakin, inni la arju al ajra fi amrikum. Dhe po thotë unë shpresoj që Allah subhanahu wa taala ka më dhënë shpërblim këto këshilla të ndërtuara që unë po jaudhoj juve. Unë po jaudhoj punë të mira, por nuk do të thonë se çdo punë të mirë që po jaudhoj unë juve, që unë më vepruaj ato. Domthon, këto është një urtësi shumë e madhe që nxjerrëm e kësaj fjale të bodërdas. Nuk kuptohet me fjales të bodërdas që a i ka urnur shokët e vetë në zansët e tina, me veprat mira, me sunete, me veprat cilat janë i pëlqen Allah subhanahu wa taala, pastaj vetë mos mi praktikuat. Nuk kuptohet kështu me fjales të bodërdas. Apo më kuptohet dhe ma keqe, që a i me urnur me diçkat mirë, këna me vëprut kondër ta, me vëprut diçka që është gjëna. Mirë po e bodërdaj e bodër me të regu në zansave tina, dhe neve pas tira, si musliman, si umet, islam, që ti je urdhënum, me urdhënum për të mirë, edhe me praktiku këtë mirë. Mirë po nëse nuk mundesh me praktiku këtë mirë, atër mos e le urdhënimin për të mirë. Nëso prej njerëzve kanë kesh kuptu këta. Ta nuk e kanë kuptu, ashtu ishë do të fena dhe, që rejatë, fena dhe së manë, të lezë, që ka thonë, one përbojnë një gjënatër, nuk mojnë me thonë tjerëve, me urnu për të mirë, ose me ndaluat tjetë për këti gjënare. Pse one përbojnë ato? E bodërdoj e pohët, urësia që nëzirët për kësilës të bodërdojës, për kësaj përësia tina është, që të e obligum me urnu për të mirë, edhe me praktiku këtë mirë. Mirë po nëse nuk mundesh me praktiku, mos e le urnime për të mirë. Pra është se këto i kiti dy obligime. Urnime për të mirë, edhe praktikimin e këti e kësoj të mire, kësoj vepër të mire. Nëse nuk mundesh me praktiku këtë të mirë, atëherë bile mos e lën janin obligim. Nëse e lën edhe urnime për të mirë, atëherë i kalon dy obligimet që janë ndaj teje. Kështu që ti e ke obligim me urnu për të mirë, edhe me praktiku, nëse nuk mundesh, atëherë bile mos e lën obligimin tjetër, urnime për të mirë. Ti e obligu me ndalu për të keqës. Nëse vetë nuk ndalohesh, atëherë mos e lën urdhën tjetër, dhe unë obligimin tjetër ndalimin për tjesë. Në kjo është kërësia që nëzirët prej kësaj fjale të bodërdas. E njëjtë ka edhe për imam Alipët Rahimullah, që li ka thonë ma kullu, ma ne më rukum bihi në falu. Na nuk e veprojnë shdo sen me cilin ne për jordhëm juve, dhe më nëzansëve tjetë. Më lehu të rëkna lë emra, li është li adhëm il fil, ma emrnakum ila bil kalil. E këshëm lëmë urnimet për të mirë, do më nuk e këshëm urnu jo e për të mira, vetëm ma që ka e dhe projnë ana, atër urnimet për të mirë këshëm shumë i pakt. Në kjo kuptohet, edhe për kësaj fërës në mamaliku, që ti, edhe se nuk e praktikon, dhe vej për të mirë, atër vazhdo me urnu tjerë për të mirë. Pra po dërdoj e po thëtë, që na, edhe se nuk, edhe se për urnojnë për të mirë, nuk do më thonë që ne qdo të mirë që urnojnë, e praktikojnë edhe ne. Pra, kjo është sa i përket atyre që kanë dije. Ma ata që kanë dije, ata që kanë një uri për dispozitat, ligjet e Allah subhanahu wa taala, që janë dijetarët, ata të mirat i vendosin shkallë shkallë. Ajo që është më pasore, ajo që është më pasore e kështu me radhë. Prandaj e bodërdoj e bodërdoj që unë një urdoj njëve për të mira, mi përdo me fanë, që vonë mi praktikuj që do të mirë që i urdoj në juve. Pra arsye se qka unë jam i angazhu me diçka tjetër që është marë nësishme dhe më përsohë si kja.
Për shembull kërkimi i dijes. Për dietarin ose për nxënësin e dijes, kërkimi i dijes është obligim. Prandaj nuk bën më lan këtë obligim me praktiku një prej suneteve të pejgamberit sa. Pra sikse obligimi është më parsor, më primar se sa suneti. Kështu bëhet apo dërdoja. Unë i urdhoj juve për të mira, ju po bëni kam prioritetet tjera. Në i kam dhe sene që jenë për mu ma primare sësa për ju. I po ju, si nëzansat mi, ose si umet islam, pra këtë i kone gjithë të mirë që i ordojnë unë me ata. Gjithë dhe për të mirë. Që unë ju zaj, ju praktikon ata. Mirë po unë, zëmë thonë që gjithë sush me praktikon. Për përse, se unë kam gjithë atjera që jenë ma primare. Po shumë u kërkimi i dijes. Në po momenti kër është i lirë, kër gjenë kohë të lirë, djetarët, Në më nëve sa vëdhe dhe djetarët të ta në shpejtojnë dhe bëjnë dhe pra të mira. Qërë dhe të Allah së manat ala për i gamirë sa sënë, fe i dha faragëte, fe në sabë. Kër i lirë, atër, dojto bëve pra të mira. Në më nëve, atë mundin tënë, që aty ku ka në dhe pra të mira, në obligime edhe në sunetet e për i gamirë sa sënë. Në sunetet cilat është të kënoqë në rësënë. O ila rabbi të farëgab, edhe vetëm të zotë jëtë shpresa. Të mënë, djetar shtu dhe pra. Të mënë, vebrat e mira, i vendosin në tapën. Të mënë, shkallë, grantë, në fazë, në fazë. Aje që është më rëndësishme, e praktikon. I përnë vebrat mira, vazhdo mishë të ordnoj. Shtu që, dhe më thonë, dhëtë më kuptu mirë, që ka ka tash më thonë, e bëderdaja, në këtë shilo, në këtë porosi tjene. Për i veprave të i porosive tjera, këshilave tjera të vërdedas, radiallan hun ka qenë që aju ka thonë i detë në zonësën e tjena, istëridhu billahi min khushu'in nifak. Kërkoni mbrojtje prej Allahot. Kërkoni prej Allahot që të mbroj juve prej për ulljes nifakut, dyftërsis. Edhe kam pyta vërdedan, u Allah khushu'in nifak ja bedarda, e shka është për ullja, tëmë për ullja ndaj Allahot, mirë po që është në nifakut, që është të dyftërsis, ka thonë, enjora lë gjësët u khashe anë, bëllkallë bëllese për khashe. Që tu përët më po që është i për ullën dhe Allah, subhanë tala, i po zemë ajo të mësme konë e për ullën dhe Allah. Kjo është për ullëja e në dyftërsis. Pa bëdërdoja, po dhe që kërkoni ju për Allah që t'ju mbroj për i kësaj për ullëja, pra kjo për ullëja e rëshme. Që tu përët, nëse dikush shën namaz duke u fal, apo na mashallah ish njëri për ulur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Asnjë vizë s'po bën namaz. Mi po zemra jote nuk është për ulur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kështu ka thënë Allahu Muhammed sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuslabu min hadhihi al-umma al-khushu'." Gjëja e parë që largohet prej këtij umeti është për ulja, apo për ulja me zemër. Nuk kanë më qenë për ulur në namazën e tyre, ashtu siç e lip Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ne vazhdimisht shohim që njerëz falen nëpër xhamia. Do shtë në pomje në jashtë në adullin që janë përullur, mirë po zemrat e tyne, shumë pak janë të përullur ndaj Allah subhanahu wa taala. Pra bëdërdoja për në këshilla neve, për në thotë që nëse ti e gjenë vetën tonë në këtë gjendje, po që ti i përullur namaz me trupin tonë, mirë po zemrat e jote nuk është të përullur, atër kërkopi Allah subhanahu wa taala që të mbrojë për kësaj gjendje. Mbështetet Allah subhanahu wa taala. Kërkos të rejmë të Allah subhanu atale. Lutë Allah subhanu atale që të shpëtoj për i saj gjendje të keqe. Lutë Allah subhanu atale që ashtu që është të bënd të trupin e përullin me të bëdhe zemën tonë përullin dhe Allah subhanu atale. Po qëka është përullja? Namaz që zemën e jote me qenë e thyrë. Në mund shpiti jëtë me qenë e thyrë. Zemën e jote e dhe shpitën me koni përullin dhe Allah subhanu atale. Me konsidru dhe vetën shumë të vogël. Kër i dërtojsh Allah subhanahu wa ta'ala. Shumë i përullën, shumë i nënshmum kër delë për Allah subhanahu wa ta'ala namazën tëmë. Kjo është el khushu përullën në namazën. Mirë po nëse nuk e gjenë vetën tonë është tonë, atërë për dërdojë për dhëtë kërko për Allah subhanahu wa ta'ala që më të mbrojt për i kësaj gjendje dhe më të shpëtu për i kësaj gjendje të keqë. Pra mëse bëj, mëse lejo vetën tonë, mëse lejo shpirtin tonë që më dërzu. Mëse lejo shpirtin ta që me ka një knoqën në këtë gjendje. I po momentin e parë që e shetë që
zemra jote nuk është e përullur ndaj Allahut subhanahu wa taala, kërkon mbrojtje prej Allahut që të shpëton prej kësaj gjëre në të zot rrugën e drejtë, për ulljen ashtu siç e don Allah subhanahu wa taala. Pandaj e gjejmë se shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sahabët kanë qenë njerëz më të ulur namazën e tyre. Kanë bërë adhurime, kanë bërë namazë, shumë të mirë po kanë qenë më të përullur. Nëse shikojmë gjenerata që kanë ardhur mbas sahabëve, e shohim se ata, e gjejmë se ata kanë bërë ibadet më shumë se sahabët. Në po zemrët e tyre nuk ka qenë për ullën atë që ka qenë për ullën atë zemrët e sahabëve. Për këtë arsye, kër ju kanë thani Hasan al-Basriut, rahimahullah, ne pëjgjim që ta bjendë gjenata pa sahabëve, po bojnë ibadet më shumë se sahabët. Po në falë namaz dhe file më shumë. Po agjerojnë namaz dhe... Po agjerojnë, agjerojnë në file më shumë se sahabët. Pse me ka sahabët më ndritën të Allah subhanahu wa ta'ala, se sa këto gjenata të mahu. Qëta në thonë Hasan al-Basri, rahimahullah, i cilë ka qenë për djetarëve të bilme, kanë sahabëtu të abedu vë kulubuhum وفي قلوبهم قلوبهم الاخره فصابت كل كان الله الله سبحانه وتعالى باش تشغلش نماز apo اجرم apo çka do tjetër thën zemrat e tyre ka qen ahiret bota tjetër don kan kërkum finansin Allah subhanahu wa taala wa haula idha ta'abadu fi qulubihim ad-dunya dhe po kta thot kur ta adhurojn Allah subhanahu wa taala zemrat e tyre është dunya Po shetane bejnë hadha dhe bejnë hadha. Shët përbaj ka dalim shët madhë mes sahabët dhe mes tyve tjenëse. Po këtë arsye sahabët, arsye që shkarë për disa djetarët ma vëshëm, nuk në kalu neve me shumë namazë dhe me shumë agjenëm. Nuk më atë knaksinë Allah s'ma në të radhë, gradat shkallë të latë në gjenët i kanë arritë me sinceritetin e tyna. Anë që zemët e tyne kanë qenë sinqerë të vetëm për Allah s'ma në të radhë. Zemrat e tyre kanë qenë ahiret, jo dunjoj. Në këtë na kanë kalu sahabët, ajo kanë kalu gjithë muslimanët deri në ditën e kiametit, edhe muslimanët që kanë qenë para tyre përveç pejgamberëve, përveç të dërguarve të Allahut. Alayhimu salatu wassalam. Për porosive këshilla të tjera të budërtuas që na e kanë lënë neve si umat islam, është që një ditë të budërtoja ka kalu afër disa njerëzve. Edhe ata njerëz i ka po që po e shojnë, po e ofendojnë njanin i cilë e ka bo një gjuna. Pra e kanë ditë që e ka bo atë gjuna, edhe e kanë fillu me shohë dhe me ofendu. Mi thonë fjallë të kësia. Mi a zbulu gjunojnë edhe mi thonë tjere që shafë gjunojnë të malë ka bo kjo. Që e ka thonë e bërdedaje këtyne? Qëfar pësile të mirë ja kalon e budërdaje të tyne? Pra budërdaje cili ka qenë me ndjeprati, cili ka qenë i urt, cili e ka dit i loqën, bare, atë qërimin, qysh me vefru me ata njerës, cili të janë nërgu prej akiretit, edhe i dhamë më soj dunjaja. Cili është i loqën për ata njerës, cili të janë dhamë më zgjënohave. Cili është i loqën për ata njerës, cili të kanë zemrët e tyre smutë. Ska rrit akon i pasu zemët e tyre me Koran edhe me Sunet. Kërpo i ndonë mëz gjinare. Ata që ka thonë e vëdërdoj e raetum in vëgjëtë muhu fikaj i kalibin hel entu muhrigji hel të kunu muhrigjihi minha thët ju thot atyne a kini po sikur të kërit po këtë vëdhane ju që është në fond një pusë një punari A kështë të lorë më vdek atyre, apo kështë të kështu edhe kështë nëzirë për atyre? Për atyre të. Pasaj që ka dhe thëtë? Fes e lëllahe l'afje. Fes me dëllahe ale l'afje. Vela të subu a khafëm. Këndaj thëtë, falenderane Allah subhanahu wa ta'ala që ju ka pështu juve për këty gjinaj, e mësë shani, mësë ofendani vlahën e ju. Pra, për dërdoj e për në mësën e dhe, si me vepru, ne, kure dim që, një vlahë joni, ka bo një gjuna. Thëtë vepro me të si kurse e gjenë atë vlo të anë që ka ronë në fund pusit, në fund bënarit, e shkëto prej atë se ka e sa gjenë një të ronë. Mos e le me vdekat. E njëjtë është
nëse te e shkën një vëllatanin i cili e ka bërë një gjëna. Mos fillo, pasaj të mi thonë atina pëse këra, ose mi thonë, do më nga ju shambulli që ka më në Budardaja, mi thonë pëse këra në pusë, pëse nuk ishe i kujdesrëm. Po një gjëtë me vëpru dhe me vëllani cili bërë gjëna. Mos mi thonë pëse e bërë një këtë gjëna, pëse nuk u kujdesë, do me ofendu, me shah, me akuzu. Pra arsye se ai ka rënë në kurthën e shejtanit. Po shejtani vazhdimisht e gjahton njeriun. Edhe i vendos kurtha. Edhe pa tjetër kemë rënë ditë në kurthën e shejtanit. Kemë bënë gjëna. Pra arsye për këtë arsye edhe ti në të ardhmen kemë bënë gjëna, sikur se vllajt. Për këtë arsye mos e shoj ato, mos e ofendo. Mirë po, bëj diçka që më shpëtu vllain ton prej atij gjëna. Këshillo. Jeve një këshill të mirë. Përkujto me Allah, për Allah subhanallahu. Përkujto me xhenat, me xhenem. Frikson. Qajtë largohet për atë i gjinat. Mirë po, mos fillo me shumë në ofendua se edhe më akesja, mos fillo me ja përhap atë gjinat e tjertë. Mos ja përhap atë gjinat e tjertë. Për arsye se ti nësë ja përhap atë gjinat e tjertë, Allah së panë të alako me të përhap të mitët edhe gabime tua të njerës. A që shkohon hadithet të pejgamberit sa thonë, që kur Allah së ty të përhap të mitët edhe të këshia të njerës, të njerës të tjerë, atë dhe të Allah e pështon njerën edhe nësë është në branda, shpime vetë në mëgdeb kur. Po nuk dalë më përzime njërës tjere dhe me bëjë gjënojë, mirë po Allah s.a. Kur donë që njëre me përshëtru, për shkak saj ja ka përhapë të metat dhe gabime dhe Allah vetë, e përshëtonë edhe në brenda shpinë e tina. Pra, kjo këshilë, e Budardas, kjo përësi e Budardas është të përësi dhe matë maje e tina, që nga kalonë neve. Për këshilë dhe matë maje dhe matë shtore. Pra, nëse shetë një vla që ka bëni gjëna në mëkatë, atërgjeja një arsye. Nështë ta ka posë arsye pëse ka rona gjina. Mirë po mëse akuzo, mëse akuzo, mëse shoj, mëse ofendo, mëse përhap. Por arsye se ti nëse pilon, me apërhap që shë shojnë, që ndohë të vërëzdhia jonë, që këtë i shojnë gjinojët e tjerëve, vazhdimisht i përhapën, filoni ka bështu, filoni ka bështu, filojnë mi shohë, filojnë mi ofendu, filojnë mu përqesh me ta, mirë po dërdojë puna këshulloj që mësme vëpruksë. Gjeja një arsye. Arsye e to. Edhe, nëse i pyta ta, qëka ke bërë ti, që mi largu këta, që i kam bërë këtu gjëna, për vëzni e muslima, qëka ke bërë që mu largu për këtu në gjëna, nëse me vërpo ato këtë s'kem bërë kësh. Atër problemi, edhe keqë është e ti, që s'kem dërmarë diqka, që ata vëzni, ata muslima që i kara, viktim e shëjtanit, i shpetu për i kësaj putë e shëjtanit. Ti e a i cili ke bërë keqë. Pra arsye, në islam është të ndalume me shoh gjunashare. Me malkua se me shoh gjunashare në islam është të ndalume. Dhe për të si musliman dhëtë me shpejtu që atë vëllë muslimani, cili ka bërë gjuna, me të shilu dhe me largu për ati gjuna. A nëse ndohë dhe kondër ta, folë kondër ti, na ofendon, ose ja për hapë gjuna, të tërti e bo mjetë për mjetëve të shëjtanit. Qështë e bo mjetë për mjetëve të shëjtanit, Muhamedi sa sa më ka thonë, men ka lehelek e nëz, fe hua ehelek e hum. Kështat janë shkatru njerës, a është ma i shkatru me i tyre. Pra si se ti me këtë fjallë, me këtë qëndrim që e ki, me këtë fjallë që për hapë të tjertë, ja bo shkak që dhe tjertë më shkatru. Pse kështu? Pra si se ti kur fillon me thonë që fillon e ka bo këtë gjina, fillon e ka bo këtë gjina, fillon e ka bo këtë gjina. Atër a i cilin zamën tina nuk ka imon, ta mon, imon që është dot me pas, imon i tina është i doft, a i mendon që të mirat, këtë kanë shkatru. Njerës të mirë, mos pas kanë këtë dunja njerës të mirë. Pas kanë mendë veç gjynashartë. A hëtë mas i pas kanë veç gjynashartë, këtë ka përhapë e keqë, atër onë po bëjë gjynashartë. Pra nëse të tëllon mja përhapë tjere të mjetat, kje bo mjetë për mjetëve shëjtonit. Edhe keqen, ashtu që është ka përshku pejgamberin e sasom, keqen ma i shkatru një tjene. Për këtë pejgamberin e sasom ka thonë, që ti nëse flet, qka do që ndëgjojsh e përhapë të tjertë, ajtë li dhe prokshtohet, fe hua ehadul kadibejni, e o ehadul kadibin. A është njëri prej rëndësave, prej të njështarëve. Nëse ti fletë dhe përhop, gjdo thënë që e ndëgjën, gjdo gjështë e ndëgjën, ti kemi si njëri prej të njështarëve. Për këtë arsye, në si musliman, do të mi pau vetëm të mira qenë. Nëse një që një vëlo, ka ka boni të mirë, përhapë e këtë mirë. I po jonë prezencë tina, përhapë e të tjertë. Mashallah, filani, po agjeron në file. Mashallah, filani, po falë namaz natës. Mashallah, filani, po mësën Koran. Që tjertë, kur të shojnë që e mira o përhapë, dhe tjertë pe kalojnë me vej për atë mira, në zisë e vetën
Edhe kjo ndikon të ta që ata me bëllë të vepra mira. Mos me apalu tjertë në vepra mira, edhe mos me kon tjertë më të mirë të Allah subhanahu wa taala. Nëse ti thuaj që filani përbën këtë gjëna, filani përbën këtë gjëna, filani përbën këtë gjëna, atëra i cilin nuk ka mendje që ndosh ose s'ka iman të fortë, imani tina i dobët, thot, e mirë, e kjo që e pasa ujtë mirës. Pse mos më bëllën për atyune që bëjnë këtë gjëna dhe, më knash me këtë gjëna, se pas pretendim dhe atyune. Po, Allah më shiroft edhe qovës i gnashëm e Abu Dardan, që ne kalon këtë këshila ka qëtë mira edhe në ka pshilu si me dhe pruna, në raport me Allah subhanahu wa taala dhe në raport me muslimant edhe njerës e tjerë. Allahu alem, wa sallam ala nabina Muhammad, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallam.